Qeveria shqiptare po merr para nga ekonomia e vendit e nuk po jep pjesën që i takon. Të ardhurat në total në 2 muajt e parë të këtij viti u rritën 5% duke i kaluar 52 miliard lekë. Ndërsa investimet publike janë në nivelet minimale. Të njohura si shpenzime kapitale, investimet sipas të dhënave financiare janë vetëm 2.6 miliard lekë, gati 4 herë më pak se e njëjta periudhë një viti më parë. E nëse 2013 ishte një vit elektoral ku pritej rritje investimesh, edhe krahasuar me 2 vite më parë, investimet publike janë ulur me 2.5 herë. Sipas ekonomistit Selami Xhepa, kjo është një situatë problematike. Shqetësimi themelor në gjykimin tim mbetet fakti që institucionet publike po tregojnë paaftësi në dhënien e stimujt të duhur, sigurisht brenda programit buxhetor të miratuar, në mënyrë që të kapërcen ato vështirësitë e rënjes së ndjeshme të kërkesës në ekonomi, në veçanti për sektorin privat dhe për operatorët e biznesit. E nëse qeveria kishte paralajmëruar se nuk do të bënte shpenzime të mëdha këtë vit, ekonomistët kanë përsëritur vazhdimisht që projektet e hapura duhet të plotësohen, pasi vetëm kështu kanë efekt në ekonomi. Ka mjaft kantiere publike të hapura, një pjesë e cilave, me sa jam unë dieni, vazhdojnë, siç është për shembull rruga e Elbasanit, pra Tirana-Elbasan, apo disa projekte të tjera, por sidoqoftë, nëse qeveria do të mëshonte me prioritet vazhdimin e atyre projekteve dhe kompletimin e atyre investimeve publike të hapura, kam përshtypjen që nuk do të kishte ndonjë ngërç apo ndonjë problem në realizimin e programit buxhetor. Investimet publike janë një shtys për të vënë në lëvizje ekonominë, por më tepër në një periudhë kur konsumi është në nivelet minimale. E ndërsa kujtojmë që qeveria po merr borxh për të hedhur para në qarkullim, ajo nuk po hedh para të grumbulluara më tepër, qoftë edhe këto 2 muaj.